Cilësia më e lartë e zërit dhe qëndrueshmëria në telefonat janë dy prej faktorëve më të rëndësishme të cilat vinë në Volte, shërbimin më të ri nga Telekom. Për të zbuluar se si të aktivizoni këtë shërbim në smartphone-in tuaj, mjafton që të klikoni mbi telekom.com.al ose mjafton vetëm të shkoni në dyqanin më të afërt të Telekom. Në maj të këtij viti Google do të lançojë në treg dy versione të reja të Google Pixel, versionin 4A dhe 4A XL. Por, vetëm disa muaj përpara publikimit, Google ka konfirmuar në mënyrë zyrtare që këto dy versione të kategorisë mid-range nuk do të kenë të përfshirë teknologjinë 5G. Kjo u për shkak se këto dy versione do të jenë të fuqizuara nga procesori Snapdragon 730G dhe jo nga ai 765G, i cili mundëson që në smartphone-in tuaj ju të keni rrjetin 5G. Nuk është fundi i botës, por duke qenë se po flasim për dy smartphone të cilët vijnë në vitin 2020, mendohet që të kenë të paktën emrin e fundit të teknologjisë dhe rrjetin 5G. Duke qenë se për më tepër Google është duke synuar dhe ka si synim në fakt tregun amerikan, gjë që 4G-ja në tregun amerikan është diçka shumë average dhe një downgrade për Google. Një detaj tjetër i cili është zbuluar lidhur me versionin 4A dhe 4A XL është fakti që do të jenë të dyja me ekran 8K dhe do të jenë shumë të përngjashme thuhet me versionin e Samsung S20. Një vit më parë në fakt Google me serinë 3A u rëndit si smartphone-i më i mirë i kategorisë mid-range. Do të shohim në rast se edhe ky version 4A do të jetë po kaq të suksesshëm sa 3A-ja, por kjo gjë mbetet për të zbuluar në vazhdim.